Gjendja shëndetësore dy prindërve të moshuar Destan dhe Asie Neziri, të cilët u plagosën më thikë një ditë më parë në Durrës nga djali i tyre 25 vjeçar, ka ardhur duke u përmirësuar. 75 vjeçari gjendet i shtruar në rrëpartin e kirurgjisë, ndërsa bashkëshorti i tij ka dalë nga reanimacioni. Fisniku është djali i tyre më i madh, i cili u ka qëndruar afër prindërve gjatë gjithë kohës. Ai është ende i trënditur dhe thotë se nuk e ka kuptuar akoma se çfarë shtyi vëllain e tij Hajriun që të plagos prindërit me thik, pasi nuk është dalluar ndonjëherë për sjellje të tilla të dhunshme. Nuk e kuptojmë dot se si ka ndodhur. Se çunia shumë çuni i urt, babi mami s'kan pas probleme asnjëherë. Fisniku tregon se tani prindërit e tij janë jashtë rrezikut për jetën. Në gjendje shumë më të mirë. Kam përmirësime, jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, pavarësisht çfarë ka ndodhur, mësues i babait ka deklaruar se ata do ta falin të birin. Ai ka thënë se prindi për fëmijën e ka zemrën e madhe. Kur të shërohemi, së bashku me gruan do shikojmë djalin, mësues të ka thënë 75 vjeçari Destan Neziri. Të dy prindrit kanë punuar mësues, secili në arsimin e ciklit të ulët, derisa kanë dalë në pension.